Parlamenti rrëzoi me 83 vota kundër dhe 9 pro dekretin e presidentit Ilir Meta, i cili ktheu mbrapsht për disa shkelje të kushtetutës projekt ligji për policinë e shtetit. Dërsa majoranca e konsideron kthimin e ligjit nga kreu i shtetit si vendim politik, Meta në 24 nëntor dhe argumentet e plota se pse ligji krijon një paqartësi të veprimtarisë së policisë së shtetit përgjatë proceseve zgjedhore. Sipas presidentit, ndryshimet ligjore bien në kundërshtim me pavarësinë e garantuar nga kushtetuta të strukturave të drejtësisë. Ndër argumentet kryesor ligjor që rendit kreu i shtetit në dekretin e tij, është se nëpërmjet këtij ligji krijohet shteg për gjurmimin dhe survejimin e qytetarëve dhe kundërshtarëve politik në funksion të zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Qartësisht, përmes këtij ndryshimi në ligj, majoranca po kërkon ta kthejë policinë e shtetit në policinë e partisë, duke i dhënë policisë të drejtën për të kryer shërbime informative, mundësinë për përgjimin e personave apo subjekteve pa miratim nga prokurori apo me rolin e shtuar në zgjedhje të bluve, kryeministri kërkon të kthejë ish sigurimin e shtetit. Ligji i ri nuk ka asnjë lidhje me ligjet ndërkombëtare në këtë fushë, ndërsa bie qartë asnjësh edhe me garancitë për ruajtjen e privatësisë. Përmes bashkëpozukëve rilindas në radhët e policisë, Rama do të mundësoj një shtet policori cili jep fund reformës së famshme në drejtësi, pasi do t'jen blut e partis mavia ta cile do të bëjnë edhe arestimin, edhe hetimin, edhe përgjimin. Pra nuk do të ketë më nevoj as për spak e as për prokurori, por do të mjaftoj policia e leshit të gazit për të vënë ligj e rregull në vend. Ky ligj padyshim është një ndërhapat më të mbrapsht të kësaj majorance, dhe si i tillë do e ketë vendin në koshin e mbeturinave sapo uragani popullor të jap verdiktin në 25 prill.